veqa i dha me firmën e ti. 85 milion lek firmës e ti, Intec Plus, shërbim që as nuk është ofruar. Sistemi i kontabilitetit Oracle, për të cilin veqa i dha veqes 85 milion lek, nuk funksionon. Vjedhje e hapur, parat janë dhënë, puna nuk është bërë. Me gjithë këto rekorde skandaloze, korupcioni, Ilir Beqa vazhdon të fitoj zemrën e Edi Ramës, i cili e ka caktuar së fundmi edhe koordinator për matjen e punës së qeverisë. Si pas standarteve të kampionit korupcionit, punë e mirë është kur vjetë shumë dhe kudonë.